Shiku si ndërruarim së rrisë bashku me këtë tre testere, do t'jemi me nivelin anjësh 2 me trajtimin e qështike gramatikore të këti niveli. Do t'jemi në këtë tre test me foljet e ndashme dhe nëse do t'kemi koha dhe me fjalit, pyetse, disa koncepte bazë, kyqe, në lidhje me këto dy qështje. Fillimisht, ju uroj, mirë se vini, dhe ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serin tuaj të re, Willkommen zurück zu Ihrer neuen Serie. Dhe pa humbur kohë kalojmë tek tre testa jonë. Pra së pari do t'jemi me atë që në gjuhën gjermane do të quhet pikërisht kështu, e dëgjoj. Trennbare verben. Pra kemi të tokë fjalësh verb, das verb, që është edhe emri, që ka ardhur këtu në këtë rast në numrin shumës di verbër. Dhe më pas kemi këtë mbi emër që është përcaktuar këti emri, trembare, trembare, do të thotë të ndashme, pra foljet e ndashme. Si që shikojmë jemi me pjesën e dytë të tyre, kemi folur dhe më herët, dhe për më konkretisht mund t'i kthehemi tre testave tona gramatikore të nivelit A1-1. Kemi folur në lidhje me këto folje, dhe kemi thënë që një prej veçorive të gjuhës gjermane është që foljet në gjuhën gjermane marrin parashtes, por veçoria nuk qëndron tek marrë parashtese, sepse edhe në gjuhën shqipe kemi foljet që marrin parashtes, por disa nga këto foljet që marrin parashtes, kur zgjedhohen, parashtesa ndahet nga folja rrënjësore dhe shkon në fundin e fjalës. Kurse folja rrënjësore e këtyre foljeve me parashtes dhe do të bëhet e qartë përmes ilustrimeve. Kemi thënë gjithmonë, ilustrimet janë ato të cilat i sqarojnë, sidomos të çështjet e gramatikës, që realisht janë çështje që nuk mund të themi të ndërlikuar dhe të vështira, por kanë nevojë për vëmendje. Dhe kjo ndodh pra pikërisht me këtë trajt të foljeve të gjuhës gjermane që marrin parashtes, që quhet parashtese ndashme. Pra, kjo parashtes, kjo pjesë që vjen para foljes rrënjësore, të foljes me parashtes, do të shkon dhe do të vendoset në fundin e fjalis, ashtu si që ndodhë në fakt me foljet e përbëra, që ndodhë për shembull me foljet gjysëm ndimse dhe foljet kryesore, që ndodhë me foljet ndimse dhe foljet kryesore, do të ndodhë në këtë rast me foljet në parashtes. Pra, le të themi si konfigurim, domethënë, kurse pastaj ka detajet e tjera, ka holësira të tjera. Pra pjesa rrënjësore e foljes me parashtesë është ajo e cila do të zërë pozicionin standard, që është pozicioni i dytë zakonisht për foljet me fjalit dëftore, dhe është ajo e cila edhe do të zgjedhohet, pjesa rrënjësore, kurse parashtesa e ndashme do të shkojë, do të shkëputet, pra dhe do të shkojë dhe do të vendoset në fundin e fjalisë. Dhe kjo, siç thamë, pra vlen vetëm për foljet të cilat kanë parashtesat e ndashme, për ndryshe kemi edhe foljet të tjera të gjuhës gjermane që marrin parashtes, por parashtesa e tyre është e pa ndashme. Tërpo, më përko, le të vijoj me këtë koncept. Është një pjesë shumë rëndësishme e studimit të gramatikës së gjuhës gjermane. Kam përveç ilustrimeve do të bëhet akoma më e qartë, ja ku jemi me këtë ilustrim. E dëgjoj, në gjermanisht do të lexohet kështu. Nico, möchtest du die Wäsche aufhängen? Oder möchtest du lieber abwaschen? Ich wasche lieber ab. Pra, jemi këtu me këtë fjali e para, pjesa e para e fjalis, shikojmë këtu. Është një fjali, janë e në frage, edhe pse ka filluar me Nico, por Nico këtu është, le themi, në trajtën e pastirmës, pra është tirur Nico. Pastaj ka ardhur presje dhe për rast kemi një fjali tërsisht të re, një fjali kryesore, dhe është formuluar trajta e fjalis ja, nein, frage, pra fjalis pyetëse, që merë përgjime po me jo, duke këmbyrë vëndin mes kryfjales dhe kalzuesit, mështës du, pra përqenti ose do përqenti, Die Wäsche është një emër i gjuhës gjermane që duket qartë që e ka prejardhjen nga folja waschen, që do të thotë laj. Dhe Die Wäsche ka dy kuptime kryesore. Njëri nga kuptimet është rrobat që janë për t'u larë,
Një kuptim tjetër është rrobat në përgjithësi, po kryesisht përdoret për rrobat në sensin e rrobave që janë për tu larë. Dhe thotë, mështes du di veshë, pra do pëlqeje ti që ti rrobat që janë për tu larë aufhängen do të thotë ti varësh, ti ndesh, do të thonë kemi parasysh pra rrobat pasi lahen duhet të ndehen që të fahen. Pra ose të varen në tela apo në le të themi vendet veçanta apo në sendet veçanta ku do të fahen. A kjo është kuptimi, ky është kuptimi i folës aufhängen. Aufhängen do të thotë varen, pra ose ndehen. Pra i thot Nikos, i thot do pëlqeje ti që ti varësh rrobat. Pra kur nuk kuptohet pra realisht rrobat dhe jo rrobat për tu larë, sepse rrobat do të varen vetëm pasi të jenë larë, pra. Oda, pastaj jep një alternativë tjetër ose mështes du libë. Libë këtu është më mirë, apo do ti më mirë. Libë, pra është një rast, një ndajfolje. Këtu kemi në fakt trajtën, ose le themi shkallën krahasore të ndajfoljes, në kosisht edhe mbi emrit. Kemi thënë, dallimi mes ndajfoljes dhe mbi emrit varet se çfarë karakteristika është spikat, kur spikat karakteristikat e foljes është një ndajfolje. Dhe po kështu kur është ndajfolje nuk do të lakohet, dhe kur spikat karakteristika të një emri është mbi emër, dhe ne dim që mbi emri në trajtën e tij le të themi standarde do të lakohet duke u përcaktuar emrit përkatës. Libë këtu është pikërisht një shkallë e këtij kësaj ndajfolje, që është shkalla e dytë, shkalla krahasore. Dhe fjala lib, domethënë ka disa kuptime. Do është një kuptim më i avancuar se sa gut, se sa mirë. Mund tjetë këndshëm, lezetshëm, lib, pra, mund tjetë bukur, preferueshëm, pëlqyeshëm. Por vjen edhe nga dashuria, pra diçka më e dashur, më e përzemërt. Pra, thënë ndryshe mund ta përkthejmë këtu, apo e ke më përzemër që të abvashën, apo do pëlqeje, pra apo do ishte diçka më e përzemërt dhe më e pëlqyeshme, abvashën. Abvashën do të thotë u japësh një të larë rrobave. Ndoshta ka ky është dallimi i vogël, pra mes vashën, laj dhe abvashën, të laj diçka. Pra i thotë oda mështës du libë abvashën, nëse do ta përkthejmë fjalë për fjalë, ose apo ne në shqip ndoshta më mirë mund ta përkthejmë këtu apo. Do pëlqeje ti, më bukur do ishte, pra do pëlqeje ti më bukur, abvashëm, do japësh një të larë, pra nuk kuptohet se kjo, nuk kuptohet nisur nga pjesa e parë, fjalia e parë kryesore, ka në trajtën një fjalie jana, kaga, pra robat, do japësh një të larë robave. Pra, pyetja këtu është, a dëshiron ti që robat pasi ti të jenë larë, pra pasi ti laj unë, nuk kuptohet, ti ndesh, pra, apo të ndajnë detyrat, apo ti do të japësh një të larë dhe pastaj nderjen e rrobave, varjen e rrobave do ta bëj unë. Këtu ideja është, jemi realisht me këtë folje abvashën këtu. Në fakt edhe folje më sipërme aufhängen është e njëjta. Por ne jemi me këtë folje është spikatur pra abvashën, është spikatur me bolt, me të zezë, pra me është me një të zezë të trashur për na treguar se çfarë do të ndodhë me këtë folje? Kjo folje, së pari e shikojmë pra, ka folje rënjësore vashën, vashën. Kjo do të thotë laj, apë vashën dhe më thëmë japë një të larë, po përsëri mund vje dhe në kuptimin laj, pra. Shikojmë pra që kjo është një folje që ka marrë një parashtes. Dhe realisht parashtesa apë, hynë tek parashtesat e ndashme, pra parashtesa apë kur vjenë si parashtesa një folje, hynë tek parashtesat e ndashme. Parashtesa mund tjetë trajta nga më të ndryshëm mund tjetë pra ajo çfarë parashtohet, pra ndaj shtese që vjen para një folje, mund tjetë një parafjalë, por mund tjetë edhe një folje tjetër e rëndësishme, mund tjetë një fjalë cila i vjen për para, i bashkëngjitet nga pjesa për parme foljes rënjësore dhe një folje me parashtes. Dhe është një regull shumë interesant që e përmendin gjuhologët e gjuhës gjermane, thonë nëse
Kjo pra shtes është prej atyre që theksohen, kurse në rrasin fjallë abwaschen, pra bje theksi tek aja. Në këtë ras, pra, do të dëgjojmë nga gjermanisht folësit, nësa ajo theksohet, në këtë ras, çfarë do të bëjmë? Do të kuptojmë që kjo është një parashtes e ndashme. Nëse nuk theksohet, për shembull, verlassen, shikojmë që nuk thot verlassen, po thot verlassen. Në këtë rast, ky fakt që nuk do të theksohet parashtesa, për shembull, beschreiben, nuk themi beschreiben, po themi beschreiben, përshkruaj, verlassen, lë. Në këto dy rastet e fundit dëgjojmë, nëse dëgjojmë nga gjermanisht folësit se si do ta lexojmë këtë folje me parashtes, do të dëgjojmë që nuk kemi theksim të kësaj parashtese. Kurse në rastin e fjalë abwaschen, e dëgjojmë. Dëgjojmë se si do të lexohet nga një gjermanisht folës. Abwaschen. Pra, theksi tek aja, abwaschen. Dhe ky është thonë gjuhologët një lloj, le të themi sinjali, një lloj shenje që kjo parashtes do të ndahet. Pastaj me kohë, domethënë në periudhë dhe intuita, si do të ndahet ajo, e thamë edhe më herët, ndarja e saj do të jetë e tillë që folja rënësore, kjo është folja rënësore, është ajo që do të zërë pozicionin e dytë. Këtu kemi fjalin dëftore, një fjali standarde dëftore. Dhe ne e dimë që zakonisht pra pozicioni i parë është kryfjala, në këtë rast është ich, premi vetor, ich, kryfjala. Pastaj pozicioni i dytë është z folja. Në rastin e foljes me parashtesë ndashme, pozicionin e dytë do ta zërë pikërisht folja rënjësore e foljes me parashtesë ndashme. Dhe po kështu do kemi parasysh që edhe zgjedhimi do të jetë një karakteristikë e kësaj pjese e foljes rënjësore. Pra vetëm folja rënjësore do të zgjedhohet. Do të vijnë pastaj gjymtyrët e tjera të fjalisë dhe në fundin e fjalisë, pra para pikës ose në rastin e kemi fjalit përbëra para presjes, do të vi parashtesa e ndashme. Pra, kjo është ideja për sa i përket se si funksionon çështja me foljet me parashtesë ndashme. Në krahun tjetër, siç e shikojmë në rastin e paskajorës, kur do të nevojitet të vi në paskajore, siç ndodh në rastet kur kjo folje me parashtesë ndashme do të vi si një folje kryesore të cilës i ndihmon folja gjysmëndimse, në këtë rast shikojmë që do të mbetet pra e pandarë, sepse në paskajore dhe trajta e paskajores është një trajtë statike, pra e pa ndryshueshme, e pa zgjedhueshme. Prandaj kuptohet automatikisht se në këto raste kur këto folje me parashtesë të ndashme kanë ardhur së bashku ose të bashkëngjitura një folje gjysmëndimse, foljet me parashtesë të ndashme nuk do të ndahet. Kurse kur do të zgjedhohen në kohën e tashme apo në atë të pakryer të thjesht apo të pakryer, në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, do të ndodhë pikërisht kjo që u cek, pra do të ndahet pjesa rënësore folës me parashtesë të ndashme dhe do zgjedhohet, kurse parashtesa e ndashme do të shkojë në fundin e fjalisë dhe do të mbetet e pa ndryshueshme. Kjo është përsa i përket kësaj çështje. Për të kaluar pa humbur kohë tek orientimi i radhës në lidhje me këtë temë, është shumë të rëndësishme. E dëgjojmë. Verben mit Präfixen wie zum Beispiel ab, an, auf, aus, ein, mit, nach, weg, zu sind trennbar. In einem Satz ohne weiteres Verb steht das Präfix am Ende. Das ist schon interessant. Und Verbe, pra folje, mit prefixen. Era prefix, në fakt, përdoret vetëm në gjuhën në Shqipe, por ne më së shumti e përdorim për prefiksat telefonik, do më thonë për pjesën e përparme të numra të telefonit të një shtetit të caktuar, të një qytetit të caktuar. Pra në kuptohet, ndaj shtesa për nga aspekti i pjesës e përparme, që vjen para një rënje të diçkaje, apo një teme të diçkaje, dhe ndryshe quajmë parashtes. Dhe pikërisht kjo është ajo që nuk kuptojmë kur themi foljet e ndashme, nuk kuptojmë foljet me parashtes të ndashme. A thot foljet me parashtes, si për shembull vi, këtu shikojmë vi, kujdes kemi thënë edhe herë tjetër,
Nëse vi vjen në fillimin e fjalisë dhe fjalia mbaron me pikpyetje, përbën një fjalë pyetëse, kurse në rasin kur ajo vjen brenda strukturës së fjalisë, përbën, domethënë, një lidhës. Si këtu, po vjen me kuptimin si, për shembull. Pra, kur duam të themi si për shembull, në gjuhën gjermane themi vi zum Beispiel, si për shembull. Cilat janë këto parashtesa? Tek foljet në parashtesë të ndashme, janë parashtesa ab, që e morën më herët, ab vashë, parashtesa am, e një folje, pra folja rënësore, merë parashtesën am, parashtesa auf, parashtesa aus, parashtesa ein, dhe pastaj, pra, nuk kuptohet, folja rënësore, cilës i bashkën gjithet, jo parashtes, parashtesa mit, parashtesa nach, parashtesa veg, parashtesa tu. Dhe veçanta e gjithë këtyre që e thamë edhe më herët është se që të gjitha këto pra theksohen. Ab, an, auf, aus, ein, mit, nach, veg, tu. Që të gjitha këto çfarë thotë zind, pra verb, mit prefixen, pra këto folje me parashtesa që u cekën, zind, folja zaj, zilimi saj për vetën e tretë, numri shumës, kohë tashme janë, tren ba, tren ba. Këtë këtu pra një mbi emër të rast, tren ba, mbi emër, i cili do të vi i pa ndryshueshëm, sepse kjo është karakteristike e mbi emërve që vinë pas foljes zaj, dhe si motorëve të saj që quen folje këpujore, quen ndryshe kalzuesor të kryfjarës. Pra janë tren ba, janë të ndashme, këto folje që kanë këto parashtesa janë folje me parashtesë të ndashme. Pra këto parashtesa janë të ndashme, do të ndahen nga pjesa rrënësore e foljes kur të zgjedhohet kjo folje pa në kohët përkatëse, sikurse koha e tashme apo koha e pakryer dhe kryer thjesht. Dhe thot in einem Satz ohne weiteres Verb steht das Präfix am Ende. Thot in einem Satz, shikojmë këtu para fjala in që kemi thënë i merë të dy rasat, por kur përbën vendodhje e bën emrin që vjen pasaj në rasën danore, dhe kjo ka ndodhur me emrin Satz, der Satz në danore, dem Satz ose shquara e pashquara einem Satz. Pra in einem Satz, në një fjali, ohne weiteres Verb, pa weiteres Verb, pa folje tjetër vajtërës. Pra, në kuptojmë që është folje thjesht, që nuk merë një folje tjetër, dhe gjendet një folje me parashtesë të ndashme, shtet das prefix am ende. Qa në kuptohet këtu? Që ndronë thot parashtesa në fundin e fjalisë. Qa në kuptohet tu i në ajnë mzatës o në vajtërës verbë? Nuk kuptohet në një fjali që kemi vetëm foljen në parashtesë të dashme dhe s'kemi folje tjetër. Për shembull, e thamë më sipër, ja ku kemi këtu një fjali, oder möchtest du lieber abwaschen. Tu, nuk pas kemi në këtë fjali vetëm foljen abwaschen, por kemi edhe foljen möchtest. Pra, se zgjedhuar pra, vetëm e dytë numri, njërjes, o e tashme, është folja mështën, mënyra lidhore, foljes mëgën. Shikojmë këtu, kemi, s'kemi vetëm foljen abvashën, po kemi edhe një folje tjetër. Atëherë në këtë rast, nuk funksionon, të bashkën gjitura, folja me parashtesë të ndashme me një tjetër folje, folje gjysmë ndihmëse, folje ndihmëse, folje kombinuar. Në këtë rast, nuk do të funksionoj që të ketë ndarje tek folja me parashtesë të ndashme. Kurse, kur vjen vetëm folja me parashtesë të ndashme, si kurse rasin e fjallë, ich wasche liebe ab. Atëherë në këtë rast, çfarë do të ndodhë? Do të prandaj thamë koha e tashme dhe koha e pakryer dhe kryer thjesht, që përbëjnë në fakt kohë që funksionojnë me folje të thjeshta, ose të kalzuës të thjesht, pra me folje të cilat janë të përbëra nga një folje vetme. Në këto raste, parë do ndodhë ajo që thamë mësi për pra, do të ndahet parashtesa e ndashme nga pjesa rrënësore, forës në parashtesa e ndashme, si në këtë trajtë.
Ich wasche lieber ab. Dhe në Shqip do ta përkthejmë, do më thënë në njëjtë. Unë po i laj më mirë, do më thënë nuk kuptohet robat. Po jap një të larë më mirë, ose më këndshme për mua, më këndshme për mua, ashtu jap një të larë. Për të vijuar më tutje me orientimin e radhës në lidhje me këtë çështje, pra me foljet me pashtesën dashme. In Kombination mit einem Modalverb steht das trennbare Verb im Infinitiv am Satzende. Du kemi fjalën kombinacion, kombinacion. Ne në fakt edhe në shqipe kemi kombinim, kombinacion me këtë kuptim. Dhe një rregull shumë interesant që fjalët e gjermanisht që marrojmë me tion, do të lexohet t-ja këtu c dhe i përkasin gjinisë femërore gramatikore dhe bëjnë shumë si duke marrë një n shtesë njësi. Dhe këtu ka ardhur pa nyje, sepse nuk bëhet fjalë për një kombinacion të caktuar, por bëhet fjalë për kombinacionin si lloj, si kategori, pra. In kombinacion, në kombinim, mit einem Modalverb, me një folje gjysmëndimse, shtet das trennbare Verb, qëndron folja e ndashme, im infinitiv am Satzende. Qëndron në paskajore në fundin e fjalis. Pra vlen i njëti regull, si kurse për çdo folje tjetër, kur kjo folje do të vi e bashkëngjitur me një folje gjysmëndimse. Pra, kemi thënë që e kemi marrë më herë, kemi folur për foljet gjysmëndimse, se folja gjysmëndimse në fjali funksionon në një formë të tillë që folja gjysmëndimse, kur vjen dhe i ndihmon një folje tjetër dhe dëndur do të thonë ndodh që folja gjysmëndimse vijnë gjithmonë krahas në folje kryesore të cilës i ndihmojnë, sipasim do të thonë një karakteristikë të detajuar të ardhshme të këtyre foljeve kryesore, të folje gjysmëndimse. Folje gjysmëndimse kemi thënë që rregulli është që do të jenë ato që do të zënë pozicionin e dytë në fjali dhe do të zgjidhohen kurse folja kryesore të cilës i ndihmojnë këto folje gjysmëndimse do të shkojnë në fundin e fjalit, do të mbeten në trajtën e paskajorës së tyre, pra të pa zgjidhueshme, të pa ndryshueshme. Dhe kjo vlen për të gjitha foljet pa përjashtim, përfshirë edhe foljet me pashtesë ndashme. Pra në këtë rast kur folja me pashtesë ndashme do të vijë me një folje gjysmëndimse, nuk do të ketë ndarje të pashtesës nga pjesa rrënjësore, folës me pashtesë ndashme. Për ta përmbyllur këtë tretes interesante, me e dëgjojmë në gjermanisht të term. Grammatische Begriffe auf Deutsch. Kemi këtu shikojmë pra aja do të lexohet shkurt, azi, sepse ndiqet nga dy më. Kemi thënë në gjuhën gjermane kur vinë dy bashkëngjitore, ka një detyrë në fakt, është një gjetje kjo e gjuhologëve të gjuhës gjermane që kur kanë dashur të për raste të themi shumë specifike që të ndihmojnë në leximin sa më të drejtë të një zanore shkurtazi, kanë vendosur pasaj dy bashkëngjitore të njëjta. Pra këtu nuk kuptohet që para këtyre dy bashkëngjitore të njëjta zanore do të lexohet shkurtazi. Pra gra, nuk do të themi gramatische, do të themi gramatische, kurse aja e dytë kam që ndiqet vetëm nga një bashkëngjitore, pra do të lexohet ca e zgjatur dhe e fiksuar. Grammatische Begriffe. Begriffe do të thotë term. Grammatische, në fakt u kemi numër shumës të këtij emri. Numër njëjës është Begriff, der Begriff, dhe shumësi die Begriffe auf Deutsch. Do të thotë terma gramatikor në gjermanisht. Dhe po shpjegohet tu për kufizimi, pra i das trennbare Verb. Das trennbare Verb. Shikojmë trajtën karakteristike se si thuhet, do të thonë polja. Numri njëjës është një emër i gjinisë asnjëse, i trajtën shuar me njën das. Dhe në rasën emrore, mbi emri do të vinë këtë trajt, pra do të marë e dhe jo më shumë. Das trennbare Verb. Kjo është trajtës se si thuhet folja e ndashme. Dhe vion, sjaron, thot, trennbare verben haben ein prefix. Thot, foljet e ndashme kanë një parashtes, prefix.
Das, pra dasku është pikërisht kemi thënë që nëse vendoset presja dhe fillohet me një mënyrë, atëherë kemi të bëjmë ardhjën e një paremi lidhor që në gjuhën gjermane vjen në trajtën e njëjës së shquar, e cila vjen pikërisht nuk të pozitë, në pozitën paremi lidhor. Das, pra trembare verb, haben ein prefix dhe zakonisht zëvëndëson emrin e fundit të radhës. Das ka një prefix das që apo i cili prefix pra e cila parashtes im Satz në fjali abgetrennt werden kann mund të ndahet abgetrennt werden kann mund të ndahet tu kemi do më thënë abgetrennt werden që do të thotë në këtë rast pra kemi foljen verben, kemi thënë që është një folje gjysmëdimse dhe kur vjen në shoqëruar me pjesorin një folje, ku në këtë rast është premi lidhor në ofersuar nga kjo mënyrë e shquar, ai që ka shkaktuar ardhjën e foljes verben në fundin e fjalisë. Për më tepër edhe të foljes kan, një folje gjysmëdimse. Pra, abgetrennt werden thënë, folja verden kur vjen me pjesorin një folje tjetër shërben për formimin e pësorës. Pra nëse do të ishim deri këtu das im Satz abgetrennt werden, kuptohet automatikisht që bëhet fjalë që foljet në parashtesë të ndashme apo parashtesat e ndashme në fjali ndahen abgetrennt werden, ndahen kanë. Dhe këtu duke i bashkangjitur kanë, pra mund të ndahen. Se thot mund të ndahen? Thot mund të ndahen sepse ka raste kur nuk ndahen, si shtam kur vinë në kras një folje tjetër. Kurse kur vinë më vete, pra si folje të thjeshta të pashoqëruar me një folje tjetër, atëherë do të ndahen. Und dann, dhe thot dhe atëherë, pra, am Ende steht, që ndrojmë në fundin e fjalisë. Kjo është ajo çfarë sqarohet në këtë përkufizim shumë interesant për foljet e ndashme. Kemi mbritur kështu shikues ndërruar në fundin e kësaj tretese. Shpresojmë të këtë qenë dobishme dhe në fundin e saj do t'ju përshëndesim. Ju takojmë në një tjetër bistum nesër mbrëmje.